Edhe pse shifrat e azilkërkuesve shqiptar janë në rënje dhe numri i përfituesve është thuajse i papërfillshëm, qytetarët shqiptar vijojnë të kthehen në athe pas refuzimit të kërkesave të tyre. Ministria e Brendshme raporton se janë riadhesuar nga Franca dhe Belgjika 30 qytetarë shqiptar. Ky është operacioni i parë, por operacionet e riadhesimit gjatë vitit 2018 do të vazhdojnë me të njëjtin ritëm, madje me një ritëm edhe më të lartë se ai i vitit 2017. Dhe pikërisht këtu unë sërish u bëj thirrje qytetarëve shqiptar që të mos ta shohin azil kërkimin si rrugën e vetme për të migruar jashtë vendit. Zbatimi i reformës territoriale në vend të ulte ka shtuar shpenzimet e personelit. Të dhënat për ecurinë e buxheteve bashkiake publikuar nga Financatvendore.al tregojnë se shpenzimet për personelin arritën në fund të 9 mujorit të 2017-s në 14.6 miliard lek, pra dyfish më të larta se në vitin 2010. Po Ministria e Financave në relacionin e buxhetit 2018 thotë se ato u rritën për shkak të transferimit drejt pushtetit lokal të disa funksioneve në arsim, bujqësi dhe mirëmbajtje në rrugëve rurale. Aksioni i qeverisë për pagesën e energjisë ka shënuar përmirësime pasi konsumatorët familjar kanë nisur t'i paguajnë në kohë ato, po probleme kanë patur së fundmi vetë institucionet shtetërore. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike thotë se gjatë vitit 2017, mbi 70% e institucioneve nuk i paguajnë në kohë dritat, ndërsa vetëm 40% e konsumatorëve i shlyejnë me vonesë faturat.